është celebruar sot mesha e shenjtë në nderim të mrekullibërëses, Shën e Premte, një ditë e shenjtë kjo që bashkon besimtarët ortodoks, por jo vetëm. Shën e Premtja ka nisur të kremtohet qëmbrëmjen e së diellës në kishën e Tivjakës, ndërsa ceremonitë e kësaj feste janë zhvilluar sot. 26 koriku është dita e Shën e Premtes dhe në kishën shekullore të fshatit me të njëjtin emër në Tivjak, e cila është ringritur nga themelet 5 vite më parë, është celebruar mesha e shenjtë kushtuar shenjtores. Në këtë mesh kanë marrë pjesë besimtar të besimeve të tjera, të cilët së bashku me besimtarët ortodoks kanë marrë pjesë në liturgjinë e zhvilluar për lavdin e Perëndisë, duke nderuar dëshmoren e madhe të krishterimit, Shën e Premte. Besimtarët janë porulur përpara ikonës së shenjtorës, duke ju lutur mrekullibërëses për një jetë më të mirë dhe mbarësi për vete dhe familjet. Por, kush është Shën e Premtja? Se i besohet shenjtërimit të saj? Shën e Premtja, sipas historiografisë kishtare, ka lindur në një fshat afër Romës rreth vitit 1400 nga prindrit Agathon dhe Politia. Pas vdekjes së tyre, ajo i dhuroi të gjitha pasuritë dhe u bë udhëheqëse e një komuniteti të krishterë vajzash dhe grash, si dhe filloi të predikonte besimin te Krishti. Në moshën 30 vjeçare, ajo u largua nga Roma duke vizituar shumë fshatra dhe qytete. Në fshatin Terapia në Turqinë e sotme, u arrestua nga ushtarët e perandorit me akuzën për blasfemi, sepse fjalët e saj ishin shkaku i të gjitha sëmundjeve që ishin përhapur në këtë perandori. Sipas historiografisë kishtare, perandori u përpoq ta detyrojë Shën e Premten të hidhte poshtë besimin e saj, por ajo kundërshtoi dhe prandaj u torturua duke ju vendosur një helmet me gjemba hekuri në kokë. Shën e Premtja i rezistoi kësaj torture dhe vuajtjet e saj ndikuan shumë që njerëzit të konvertoheshin në të krishterë. Thuhet se perandori i ekzekutoi të gjithë të rinj që ndryshuan besimin, duke u frymëzuar nga Shën e Premtja. Si rezultat, shenjtoren e varën dhe e dogjën dhe i dogjën gjymtyrët me pishtar. Më pas e zhytën në një kazan sere të nxehtë, por kur u nxor nga aty, ajo nuk kishte asnjë plagë. Për këtë e akuzuan se po përdorte magjinë. Përgjigjja e Shën e Premtes ishte heshtja. Ajo mori pak nga lëngu i serës dhe ja hodhi perandorit në fytyrë, duke e verbuar. Ai ju lut mrekullibërëses të kishte mëshirë, por sipas Shën e Premtes, ai mund të shëndrohej vetëm në besimin në Perëndi. Pas kësaj perandori nuk i përndoqi më të krishterët. Besimi te Shën e Premtja fillon të jetë dhe në çdo datë 26 korik, besimtarët ortodoks, por jo vetëm, luten për mirësi dhe shëndet për familjet e tyre.